Oh, hajtë një, jam hajtë një. Do keme hi të orë. Në ku i keni kacinjat? Shko t'i shumë nga dole? Jej. Pa të më lo na me hi pa him. Pa ke marë që sajte? Ha? Pa po, s'ka që t'ku del. Pa për del. Pa ku t'vish ati në zantur, del, se qeri një rrugë. Ruja, ku hadhe nërë! Po kështë dhe? Ej! Po se kapë qështu për qështu? Jo, jo. Te gru, bura gru nek! Ja, të drejtoj dhe pak! Jo, jo, se shtu, hëtë! Nalë të bëjë fotografi, nalë! Nalë, nalë! Nalë, nalë! E, nalë, nalë, se kjo së më gutë me forë, o shok! Nalë, shokin, nalë! Nalë! Well, man! Whoa! I'm just gonna get that out of here. Where's my son? I'm a boss, can't see. Sir, how are you doing? Where's it stop? I'm not stopping. Apo na njëzë në alështë atë në atë? Më së vekë shumë së shumë jetë në bërë. Që... kamë në... A ki qështë në ty njëzë ua? Hej, prej në...